Veç indeksimit dhe bonusit të fund vitit, të moshuarit në vend mund të marrin diçka më shumë në pensionin e tyre. Jemi në diskutime që të shohim edhe për diçka më tepër për pensionistët. Siç u thash, për mua personalisht është një sfidë personale që e kam të pjesën e pensioneve. Nga konferenca e parë për media si ministri i financave Petrit Malaj bëri një pasqyrë edhe të ecurisë së punës për rishikimin e skemës së pensioneve në vend. Neve po punojmë dhe me Ministrinë e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Besoj që brenda muajit tetor do të kemi definuar diçka për të adresuar problemin e pensioneve dhe në fakt jo vetëm për çështjen e pensioneve, por të gjithë skemës e cila nuk është në kushtet më të mira të saj. Teksa foli mbi sfidat dhe përparësitë në detyrën e tij të re, Malaj tregoi edhe se çfarë do të ndodhë me paratë e atyre që parapaguan këste tetatin fitimit pas shfuqizimit të ligjit nga gjykata kushtetuese. Ne si Ministri e Financave jemi duke përgatitur një kërkesë për gjykatën kushtetuese, të cilës do t'i kërkojmë që të bëjë plotësimet ose saktësimet të vendimit përkatës për se çfarë do të bëhet me fondet të cilat neve kemi mbledhur deri në moment. Teksa konfirmoi se ka nisur puna për rishikimin e buxhetit, Malaj tregoi edhe se çfarë do të ndodhë me formulën me anë të së cilës i ndahet buxheti bashkive dhe nismës së socialistes Gjyla Meti për i vlerësimin në masën 3% të shitblerjes së pronave. Po e diskutojmë atë, jemi në kontakt me ministrin Mazniku. Besoj do ketë një rishikim të formulës. Kërkesa që ka ardhur nga parlamenti parashikon një rivlerësim të pasurive të paluajshme në masën 3%. Neve jemi duke e rivlerësuar këtë normë dhe besoj që shumë shpejt do të shkojmë në Këshillin e Ministrave me propozimet tona për sa i përket normës së rivlerësimit të pasurive të paluajshme. Teksa vlerësoi se ecuria e ekonomisë do të jetë e kënaqshme, ministri i Financave Petrit Malaj tha se pritshmëritë janë që deri në fund të vitit niveli i borxhit publik të shkojë në 58.2% të prodhimit të brendshëm bruto.